Fondi monetar ndërkombëtar nuk e mbështet nismën e qeverisë për amnisti fiskale. Në një raport të fundit të ekspertëve të këtij institucioni, theksohet se amnistia nuk është në përputhje me praktikat më të mira ndërkombëtare. Një projekt ligj për amnisti tatimore, i publikuar në korrik të 2020-s, nuk u mbështet nga Bashkimi Evropian, pasi nuk përputhej me praktikat e mira ndërkombëtare për skemat e zbulimit vullnetar. Projekt ligji nuk është miratuar, por ende emisionit nuk i është vënë në dispozicion asnjë informacion për statusin aktual të propozimit për amnisti. Qeveria hartoi një draft një vit e gjysmë më parë dhe parashikonte që të legalizoheshin paratë fituara në të zezë nga emigrantët, por gjithçka u la në harres për të rikthyer përsëri pas mbështetjes që u dha në Këshillimin Kombëtar. Fondi Monetar Ndërkombëtar i ka kërkuar ndër të tjera qeverisë që të rishikojë procedurat tatimore dhe t'i përmirësojë ato. Në raport thuhet se ligji tatimor në Shqipëri ka paqartësi dhe kjo ndikon në mbledhjen e të ardhurave. Thellësia dhe qartësia e udhëzimeve mbi ligjin tatimor, interpretimi dhe procedurat duhet të përmirësohen. Duhet progres në uljen e rimbursimit të TVSH-s. Detyrimet e prapambetura duhet të vazhdojnë me objektivin e shlyerjes së plotë sa më shpejt të jetë mundur. Vetëm pak ditë më parë Fondi Monetar Ndërkombëtar rishikoi në ulje ecurinë ekonomike të Shqipërisë në 2% nga 4.5% që ishte në fillim.